Shikues të nderuar, mirë se erdhët edhe në një emision Fakte. Lidhja qytetare shqiptaro-amerikane, The Albanian American Civic League, është një organizatë lobuese vullnetare regjistruar në Washington DC, që përfaqëson shqetësimet e shqiptarëve amerikanë për gjendjen e shqiptarëve që jetojnë në Ballkan, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Maltëzi, Lugin, Preshevës dhe Qamëri. Lidhja qytetare u themelua nga ish kongresmeni Gjo Djogbardi në vitin 89 dhe një grupi shqiptaro-amerikanësh. Në përgjigje të krizës së shkaktuar në Ballkan nga pushtimi dhe okupimi i Kosovës nga ish diktatori serb Slobodan Milošević. Djogbardi është president i lidhjes qytetare, ndërsa Shirley Clois Djogbardi, një shkrimtare, analiste e politikës së jashtme dhe aktiviste të drejtave të njerëzit, ju bashkangua kësaj organizate në vitin 84 dhe shërben si këshilltare për çështje ballkanike. Ata raportojnë në një bord shqiptar-amerikan. Për më shumë se 20 vjet, organizata ka punuar me udhëhecit e politikës jashtme në Kongresin Amerikan, përfshirë kongresmen Ben Gilman, Henry Hyde, Tom Lantos, Dana Rohrabacher, Ileana Ross Lehtinen, senator Charles Schumer, John McCain, ish senator Joe Biden, Bob Dole dhe Claiborne Pell. Në nëntor të vitit 1989, Djogbardi shkon në qendrën ndërkombëtare të shtypit në Beograd me një letër për Miloševićin nënshkruar nga senatori Bob Dole dhe 12 senatorë të tjerë të Amerikës për çështjen e Kosovës. Ai pastaj bën udhëtimin e tij të parë në Kosovë për të parë nga afër pushtimin brutal serb. Në janar të vitit 1990, Djogbardi bashkohet me rrugohen në Ljubljanë për të takuar me komunitetin shqiptar për të promovuar lirinë e Kosovës dhe të mbështetur zgjedhjet e para demokratike në Sloveni. Në shkurt të vitit 1990, Djogbardi shkon në Beograd me stafin e grupit Kongresit për të drejtat njerëzit, kryesuar nga kongresmenët Tom Lantos dhe Porter, për të zhvilluar një konferencë shtypje në Beograd rreth shtypjes serbe ndaj shqiptarëve të Kosovës. Ai pastaj bën një vizitë të paparalajmëruar në Kosovë për të takuar me intelektualët, gazetarë dhe aktivistë e mëdhej shqiptar të Kosovës, si Dr. Zekiria Cana, Zenon Qelaj, Ibrahim Rugova, Bajram Kelmendi, Recep Qosja, Veton Suroj e tjerë. Në prill të vitit 1990, Lidhja qytetare sponsorizon një delegacion për disa intelektualë shqiptar nga Kosova për të dëshmuar kundër okupimit të Miloševićit në Kosovë, në një seancë dëgjimore historike të Kongresit për të drejtat e njerëzit për Kosovën në Washington. Me këtë rast, dëshmitë e tij nga pala serbe i paraqet Dobrica Ćosić. Në maj të vitit 1990, Djogbardi sjell kongresmenin Tom Lantos në Prishtinë, i cili për nga afër njihet me brutalitetin e autoriteteve serbe në Kosovë. Në gusht të vitit 1990, senatori Bob Dole me 6 senatorë tjerë vizituan Prishtinën. Slobodan Milošević u përpoq që ta parandaloj këtë delegacion që të largohej nga aeroporti i Prishtinës, por ai u tërhoq nga presioni i madh i Washingtonit. Në këtë emision të sotëm do të ndalemi në vizitën e delegacionit të intelektualve shqiptar nga prilli i vitit 1990 dhe dëshmisë së tyre në Kongresin Amerikan. Pra, tema e këtij emisioni është vizita e parë e intelektualve kosovarë në Amerikë 1990. Në këtë delegacion ishin Ibrahim Rugova, Recep Qosja, Idrizajeti, Jusuf Bugjovi, Luljeta Pula Besiri, Gazmend Pula, Hivzi Islami, Hajrullah Gorani, Halin Matoshi, Anton Berisha, Shkelzen Malici, Tom Berisha, Anton Kolaj, Jusuf Hakaj e tjerë. Për shkak të videomaterialeve të shumta që i kemi, në këtë rast na mungon në do një bashkëbisedues në studio për t'i dhonë rast dhe hapësirë materialeve të cilat do t'i paraqesim dhe do t'i shohim në vazhdim. Le ta përcjellim materialin i cili paraqet dëshminë e senatorëve amerikan më 24 prill 1990. The Congressional Human Rights Caucus is very pleased to open this hearing on human rights issues in Yugoslavia. I think it's important for all of us to begin by underscoring the purpose of the Congressional Human Rights Caucus, which is a bipartisan activity of the Congress, and which has one
single objective, and that is to diminish and hopefully eventually to eliminate human rights abuses wherever they occur. The Serbian government, acting with substantial support from the national government, is brutally repressing human and political rights in the autonomous province of Kosovo, which is 90% of the population of which is Albanian. It's time for the United States to demand justice in Yugoslavia. No more business as usual in Belgrade. No more business. We want Yugoslavia officials to know that as long as they abuse their own people, they shouldn't expect any support from America. Yugoslavia should know that it can never achieve economic growth without a growth in their respect for freedom and justice. The raging tide of democratization in Eastern Europe makes more salient the issue of human rights and political autonomy for ethnic Albanians in the Kosovo province of Yugoslavia. In the recent past, military presence and violence and harassment in the province of Kosovo has provided an ominous reminder of the repression that comes from ethnocentric attitudes that have no place today in modern society. Apartheid is alive and well. It now exists in Yugoslavia, in the Kosovo province. If this is America, and if we're going to stand up for a system that is supposed to be equal and fair, certainly our government has to take a strong position. I went there twice. I could not meet with the press. I was forced out of the hotel in Pristina, forced to do a press conference on the street, and they threatened to arrest me for a public display because that was against their law. You cannot talk on their streets. It's incredible that a system like this exists in the world today when there are 2 million, by their count, Albanians in that province, over 90%. The United States Congress, Mr. Chairman, has contributed to the liberalization of other countries in Eastern Europe. And I urge that it contribute likewise to the improvement of human rights conditions in Kosovo and Yugoslavia. As the governments of Eastern Europe embrace the idea of freedom, Yugoslavia, who once led the way in Eastern Europe, has not made the progress others have. The democratic forces emerging in Yugoslavia have been met with crackdowns, incarceration of political prisoners, and imposition of martial law. For over a year, Serbian authorities imposed a state of emergency in the province of Kosovo. However, despite oppressive actions taken by the Yugoslav government, democratic political groups have blossomed and are now calling for autonomy and democracy. Në vazhdim do të shohim dëshminë e Dr. Ibrahim Rugovës në Kongresin Amerikan. And I want to introduce the first panel, Dr. Ibrahim Rugova. Zoti kryetar, ju falenderojmë që na keni ftuar të flasim në këtë altar të mendimit të lirë dhe të drejtave të njeriut dhe të demokracisë. Me këtë keni nderuar popullin shqiptar në Kosovë dhe kudo që gjinet në botë. Unë do të ndalem vetëm te problemi i demokracisë në Kosovë, sepse demokracia është e drejtë e njeriut sipas standardeve moderne. Dhe po ashtu kësaj demokracie në janar të këtij viti shqiptarët i provoritën dhe për këtë e paguan me kokë. Por shqiptarët janë të vendosur që vetëm me demokraci dhe me mjete paqësore mund të zgjidhet problemi i Kosovës. Po ashtu edhe vetmja mundësi është që të hapet dialogu në mes të zyrtarëve dhe përfaqësuesve të gjitha palëve të interesuara në Kosovë. Po ashtu shqiptarët insistojnë që krahas demokracisë ta kenë edhe autonominë dhe pavarësinë e vet në kuadër të Federatës Jugoslave. Para sa ditësh formalisht u hë gjendja jashtëzakonshme në Kosovë nga qeveria federale, por kjo u zëvendësuar me gjendjen e jashtëzakonshme që do të jetë rregullt nga Republika e Serbisë. Tash thonë se po funksionon shteti juridik, por do të kisha thënë dhe është e vërtetë se po funksionon shteti policor e jo juridik. Dhe do dy-tri observacionet mia rreth disa çështjeve që janë të propagandës të serbe dhe të presit të Beogradit. Kërkesën për demokraci dhe autonomi, kjo propagandë përpiqet ta paraqet si konflikt religjioz,
që nuk është e vërtet, sepse në pikpamje fetare shqiptarët janë shumë tolerant, sepse vetë shqiptarët i kanë trife, tolerancën që kanë pasur brenda bashkësisë vetë gjithmonë e kanë treguar edhe ndaj të tjerëve. Dhe po ashtu si një popull antik, pastaj mesjetar kur ka qenë kristian, shqiptarët vazhdimisht kanë mbajtur tolerancë në raporte me të tjerë. Por propaganda serbe vepron kësaj, shqiptarët herë akuzojnë se janë të lidhur me Vatikanin, herë me fundamentalizmin, herë me Komintermin që kanë qenë përpara. Dhe në kohë të fundit kërkon që të identifikohet me fatin e popullit hebrej, me holokaustin hebrej, që s'është e vërtet dhe s'ka të bëjë. Përkundrazi, gjithmonë kanë dominuar në Jugosllavi dhe në Kosovë. Prandaj propaganda është mjaft e dukshme dhe besoj se përmes një dialogu që do të hapet në të ardhmen dhe që është vetëm rrugë, atëherë do të gjinet zgjidhja për jetë të qetë, liri dhe demokraci në Kosovë. Ne intelektualët shqiptarë, edhe pse në kushte të jashtëzakonshme kemi filluar grupet politike për demokraci në Kosovë, dhe sot krejt qeveria serbe dhe presi i Beogradit janë ngritur kundër këtyre grupeve politike vetëm për t'i penguar proceset demokratike në Kosovë. Dhe në fund kërkoj falje që nuk e kam shkruar tekstin tim, sepse kam menduar se do të më kontrolloj në aeroport Beogradit. Kjo më ka ndodhur para sa kohe dhe atë ditë po ashtu tentuan të më kontrollojnë, por u bëra kokfort dhe vazhdova në dogan. Dhe shembulli im konkret e vërteton se sa kemi të bëjmë me drejtat njerëzit për shqiptarët dhe personalisht për intelektualët shqiptarë. Dhe mund të them se gati nuk ka mbetur shqiptar që nuk është prekur dhe nuk ka kaluar në përdorjet e policisë, duke përfshirë edhe vetëm. Kjo nuk do në përmend dhe po e përfundoj me një proverb shqiptar: miku i mirë njihet në ditë të vështira. Ju faleminderit. Thank you very much. Kjo vizitë definitivisht ishte një ngjarje historike, sepse për herë të parë në delegacionit të kompletuar të intelektualve shqiptar ju dha rasti që në Kongresin Amerikan, në sektorin për drejtat njerëzit dhe në State Department dhe në çështje të tjera amerikane të paraqesin dëshminë e tyre për ngjarjet në Kosovë. Në vazhdim kemi pjesë të dëshmive të profesor Recep Qosjes dhe zonjës Luleta Pula Beqiri. Nuk jam antar as një partije, do të thot jam intelektual i pavarur. Kam kënaqësinë që në këtë institucion të lartë që simbolizon shembullin e demokracisë parlamentare dhe të drejtësisë planetare të paraqes disa të dhëna mbi terrorin 10 vjeçar të Serbisë mbi popullin shqiptar. Tekstin tim do ta lexoj bashkëpunëtori im. Years of state violence. The historical memory of the Albanian people is full of old wounds as well as new ones. In our history there are periods which we call tragical, and among them, as especially tragic one, the last decade will be remembered. Even before this time, we have tasted all the forms of violence brought up by the totalitarian communist regime. But the forms of violence which we have suffered during the last decade in Kosovo are very diverse and very brutal. For 10 years now, we have been living under the state of emergency, which has been repeated 3 times, which was held by continuously more sophisticated means, methods, and instruments. These were years of the most cruel aggression against the elementary rights of the individual, the family, and the Albanian people in general in Yugoslavia. During the 10 last years, the regime has deprived the right of living to more than 100 Albanians, including young and old, which could not even be buried freely, nor could flowers be laid over their graves, nor their graves be marked down. Some several hundred persons were wounded by firearms, while only in January and February of this year, 204 youngsters and children were wounded. Several Albanians were found shot dead on the roadside, some drowned in the rivers. Some were sent to their families in wooden boxes with explanations that they had committed suicide by hanging themselves or by jumping from the prison windows. Some were never found. Forcat unitariste të autoriteteve serbe ushtrojnë terror të pakuptueshëm mbi popullatën e pafajshme shqiptare me qëllim të paramenduar mirë të nxitjes së shpërthimit masiv të revoltës
që më pastaj do të shfrytëzohej si kasë zbelli për represalje shtetërore dhe qërim brutal hesapesh me popullatën shqiptare. I'd like to call on Congressman Diogardi. I believe these people are here today because they want this room and this hearing to be a model for the whole world, especially in Kosovo. The memory of this 5-hour hearing, with all its pain and all its anguish, will go down as a historic episode as the people of the great country of Yugoslavia learn to live together in peace and harmony. Dëshmitë e delegacionit shqiptar në Kongresin Amerikan dhe në State Department u zyrtarizuan dhe i shërbyen 2 rezolutave në vijnë, dhe ato në Senatin Amerikan në qershor të vitit 90, ku gjykua Jugoslavia për shkeljen e të drejtave njerëzore, politike dhe atyre etnike të shqiptarëve në ish Jugoslavi, si dhe për rënimin e autonomisë së Kosovës me dhunë. Rezolut të ngjashme nxore dhe Këshilli për Drejtat Njerëzit i Kongresit Amerikan. Delegacioni ynë ishte i ftuar po ashtu edhe në një darkë të punës që mbahet në mend në histori si darka më famoze dhe darka me pjesëmarrje më të madhe të shqiptarë amerikanëve dhe mysafirëve të tjerë, përfshirë edhe senatorë dhe kongresmen amerikanë. Këtu ishin mbi 2700 pjesëmarrës në këtë darkë ku u shfaqen mendimet, prononcimet dhe artikulimet e shumë pjesëmarrësve të ndodhur në Hotel Sheraton në New York. Le ta shohim hapjen dhe fjalët e rastit të mikpritëve amerikan në këtë tubim të madh. O Perëndi i shenjtë, krijonjes i tërë botës dhe i të gjithë popullit që banon në hijen tënde, ca prej nesh të thëresin Allah, e ca të quajnë Jezu Krisht, po të gjithë jemi bijtë e bija të tua. O krijonjes, jemi mbledhur këtu sonte bashkëtetarë dhe miq, katolik, musliman dhe ortodoks, 3 dega të një trupi, fare fis prej një gjak dhe një gjuhë, frymëzuar prej një shpirti, shqipetarë, një popull i vogël po i fortë, munduar po jo dëshpëruar, prej ardhje të vjetër po vajza dhe djemë të ringjallur, histori kreshnik, por me ko ardhje shpresë plotë. Të gjonani, o Zot, ngrenani dhe bekoni ne të gjithë që të lypim sot, tani dhe për herë dhe në jetët dhe jetëve. Amin. Krishti u ngjall dhe gëzuar Ramadan. It's going to be difficult to say the word great because everyone here is great tonight. Larry Pressler, a great senator. He's a Republican, but today we love Republicans and Democrats because we know Tom Lantos is a great Democrat, and there's one great Republican, and that's America. You can be what you want to be here. Senator Larry Pressler. Thank you very much. I am just thrilled to be a part of this evening. Those of us who have stood together on this issue know how important it is that each of you are here. One of the great problems in the world today in human rights is occurring in the province of Kosovo. And every chance I get, I raise that issue in the United States Senate. Every time that a Secretary of State or Undersecretary of State comes before the Senate Foreign Relations Committee, on which I serve, I raise the issues of Kosovo, what is going on there in human rights. I have brought with me a resolution that we have introduced in the Senate of the United States. It's Senate Concurrent Resolution 124, relating to the human rights violations against the Albanian minority in Yugoslavia. And it's co-sponsored by Senator Pell, by Senator Dole, my colleague, and by myself, Senator Pressler.
and it has been submitted to the Foreign Relations Committee. Tonight, Annette and I are telling you that we are deeply grateful for the privilege of being at this historic evening. And if you'll allow us, tonight we feel like Albanians. Is there any reason why one of the largest ethnic groups in Yugoslavia should not have its own full-fledged Republican status? Your friends in the Congress will not rest until every single Kosovar lives as freely in the Kosovo as he would in New York or Massachusetts or any place. And on April 26th of this year, 2 days ago, I introduced Resolution 314 in the House of Representatives, expressing the sense of the Congress regarding human rights violations against the Albanian ethnic minority in southern Yugoslavia. It is long overdue that an official American office be established in Pristina. So let me just conclude by pledging you that we are not going to go away until this struggle is won. There will be free, proud, successful Albanians in New York and in Pristina and everywhere, and we will be able to say a great and ancient nation will have been reborn. God bless you all. Ky tubim pati jehon të madhe, duke patur prezent intelektual të shquar si dhe doktor Ibrahim Rugovën, I cili në fjalimin e tij thot: Ladies and gentlemen, I feel especially privileged to introduce to you the modern version of Mahatma Gandhi, the wise man of Kosovo, Dr. Ibrahim Rugova. That's beautiful. That's beautiful. Ne kemi ardhur nga atje dhe nuk kemi kohë shumë atje që të përgatisim dhe të marrim fjalë se po duhet të punojmë dhe të zgjidhim çështjet dhe problemet. Sonte jemi të buar këtu shqiptarët nga të gjitha biset shqiptare dhe jemi së bashku me një qëllim që të mbrojmë të drejtat dhe liritë e shqiptarëve në Kosovë, në Jugosllavi dhe me qëllimin e vetëm që Kosova ta ketë demokracinë dhe të gjitha atributet që asaj duhen, pavarësia. Ajo është një kërkesë e gjithë popullit dhe nuk mund ta injorojë askush. Ju lutem. Sonte më lejoni të falenderojmë në mënyrë speciale kongresmenin ton Lentos, zonjën Anjet Lentos, pastaj të gjithë kongresmenet dhe senatorët e Kongresit dhe të Senatit Amerikan, siç janë Pressler, Dole, Pell të tjerë, të cilët vërtet kanë bërë që çështja e Kosovës dhe çështja e shqiptarëve të ndihet kudo në botë. Vetëm edhe një kujtim nga historia se këta senator, kongresmen dhe Kongresi Amerikan vazhdojnë traditën të cilën e pat filluar kryetari Wilson në vitet 20, I cili u angazhua për pavarësinë e shqiptarëve, edhe një herë një falënderim të madh për të gjithë dhe në mënyrë speciale për zotrin Lentosin dhe familjen e tij. Po ashtu edhe një herë ju të gjithë që jeni këtu dhe që jetoni në Amerikë dhe nga viset tjera, sidomos shqiptarët e Amerikës, edhe ju sot e vazhdoni traditën e atyre e shqiptarëve të Amerikës, të cilët më parë ishin të bashkuar në Boston, e tash edhe në viset e tjera, dhe një falënderim të madh edhe në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës edhe të kolegëve të cilët kemi ardhur së bashku, na keni ftuar
të jemi këtu dhe na keni mundësuar së bashku me Kongresin Amerikan t'i themi të gjitha të vërtetat mbi Kosovën dhe ne nuk na u desh shumë të flasim, po vetëm t'i përmendim të vërtetat, sepse ato flasin vetë dhe mendoj kështu dëpërtuan ato më mirë në botë, edhe nga ky altar, pra nga i vend i demokracisë dhe mendimet e lirë dhe i mbrojtjes së drejtave të njeriut. Edhe një porosit e vogël, Kosovës sot i duhet mbi të gjitha paqja, demokracia, liria, bashkëpunimi me të gjithë popujt dhe Kosova të hapet dhe të jetë e lidhur me Evropën, me Shtetet e Bashkuara dhe me vendet e tjera, dhe natyrisht të gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen, të kenë mundësi të jenë në trojet e tyre dhe të zgjedhin ku duan të jetojnë, dhe natyrisht gjithnjë të jenë të lidhur me vendin e vetë, se kjo është një mënyrë më e mirë dhe më e fortë që ata edhe të ndihmojnë Kosovës, edhe viseve tjera shqiptare, edhe të ndihen si shqiptarë. Dhe po ashtu edhe një dëshirë që kudo që janë shqiptarë, të gjithë, edhe pse do të kemi dallime në pikpamje në çështje, ne duhet mësohemi të jetojmë me pluralizmin, por pluralizmi duhet kuptuar që gjërat, sendet t'i bëjmë më mirë, e kurse si të shkatrojmë, sepse janë disa gjëra të shenjta në këtë jetë, si që janë atdheu, bendi, pastaj liria, paqja, që janë fundamentale dhe aty nuk guxojmë të prekim asnjëri, por ato duhet t'i përparojmë dhe t'i çojmë tutje. Kjo është një porosi personale dhe mendoj se është një kërkesë e kohës që duhet të mësohemi të jetojmë. E ju jeni shembull që e keni dëshmuar këtë edhe me këtë mbrëmje sante, edhe me gjitha aktet dhe ato që i keni bërë deri tash për Kosovën dhe për shqiptarët në përgjithësi. Ju falenderoj për të gjitha, ta falenderojmë Ligën Qytetare Shqiptare Amerikane, e cila është njëra nga organizatorët e këtij tubimi dhe të ftesës sonë në Kongres, në krye me Zotin Deogardi dhe miru pafshi. Duhet thënë se figura centrore në këtë vizit ishte Dr. Ibrahim Rugova, si kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët ju bën nderime të larta zyrtare si lider i shqiptarëve të Jugosllavisë. Ai kishte përcjellje e liderit shtetëror. Aso kohë sigurimi shtetëror që ju bë Rugovës në të gjitha lëvizjet e tij, si në paraqitje në Kongres, në Senat, në State Department dhe në hotelin ku ishte, dhe në një mënyrë i rrëmbyer, në thojza, nga sigurimi dhe shpeshherë i papar nga delegacioni ynë që ishin bashk, patën deklaruar. Kot po e ruajmë ne Ibrahim Rugovën, sepse ai qenë ka i rrezikuar nga duhani. Do me thonë, kjo është pak si shaka, po ka mbet në histori që sigurimi amerikan në atë kohë ku e trajtoi Rugovën si një lider shtetëror, u prononcua në mënyrën që e thash më heret. Kjo ngjarje ka pas jehon të madhe në Kosovë si një lloj akti publik i shpalljes së beslidhjes mes shqiptarëve dhe Amerikës, duke riaktualizuar dhe riforcuar lidhjet tradicionale në mes të dy popujve. Për Rugovën, kjo ishte vizita në fakt e dytë në Amerikë. Ajo e para ishte realizuar disa muaj më parë, më saktë më 4 tetor 1989, i shoqëruar nga profesor Dr. Angel Sedaj, ishin të ftuar nga Kisha Katolike Shqiptare në New York, Zoja e Këshillit të Mirë, për të qenë folës në seminarin përkujtimor që ishte organizuar me rastin e 300 vjetorit të vdekjes së Imzot Pjetër Bogdanit. Në fund, le të përcjellim pjesë nga fjalimet e pjesëmarrësve të tjerë
në këtë tubim të madh në Hotel Sheraton në New York. Bashkëdhetar të nderuar, zonja dhe zotëri, më lejoni t'ju përshëndes. Let me first express my deep gratitude and appreciation for your esteemed interest in the human rights all over the world, especially in Kosovo, where they have been violated most dramatically and almost beyond comprehension for the standards of a civilized Europe. I will continue with a personal message from Mr. Zakaria Tsana, the Secretary of our Human Rights Committee. Mr. Tsana, unfortunately, could not be with us today because his most basic human rights were once again violated by having his passport taken away by the Serbian authorities. Ju përshëndesim dhe ju falenderojmë nga zemra. Lënda me të cilën merret Këshilli ynë është e bollshme. Kollat fillore e të mese ka filluar të përdoret segregacioni, do thotë ndarja e nxënësve shqiptare e serb, pra ka zënë të përdoret apartheidi, ndarja famkeqe e shkolla solli helmimin e nxënësve shqiptar me substanca të dyshimta. Jemi sigur se e drejta do të triumfojë. Falenderojmë Komitetin e Lidhjes Shqiptare Amerikane që ka pasur mirësinë na dëgjoj, të na dërgoj një ftesë në Washington, qytetin e demokracisë, të dëgjohet zëri i neve përpjekës për ngallënimin e demokracisë e të drejtave të lirive të njeriut edhe në Kosovën tonë. Faleminderit. Dua të drejtohem vetëm ju, vëllezërve e motrave të mallit tim. Dua të përshëndes vetëm në emrin tim. Ju jeni ajo pjesa më e mirë, e më shëndosh e trupit shqiptar. Unë dëshiroj që prej tashit fajet të harrohen një herë për gjithmonë. Të mposhtën dallimet që atë gjatë na kanë munduar, sepse vetëm bashk jemi më të fortë, sepse vetëm bashk jemi më të sigurt, sepse vetëm bashk mund ta bëjmë siç duam ardhmërinë tonë. E keni pasur gjithmonë kujtimin dhe mallin tim. Dinje se e keni përgjithmonë zemrën time. Bashkëdhetar, bashkëqytetar dhe bashkombës, shenja ve e gishtave tona do të thotë fitore, po do të thotë edhe paqë. Ne shohim mënyrën e vetme se si të mrrim deri te fitora me paqë, po edhe me fitoren tonë të mrrim gjërë të paqja. Kemi filluar nga pozita më e ulët e mundshme e drejtave të njeriut, nga pozita ku bashkëqytetarët tanë nuk e kanë pas atë drejtën më të çmuar njerëzore, të drejtën për jetë. Nga ajo pozitë më e ulët, ne mrrim në atë që quhen zgjedhjet lira, edhe ky është caku ynë, edhe në këtë cak do të mrrim. E do të mrrim aq më parë kur luftojmë për një demokraci për të gjithë qytetarët e Kosovës, së bashku me të gjitha forcat demokratike të Jugosllavisë. Ne nuk luftojmë për demokraci vetëm për vete, luftojmë për demokraci për të gjithë qytetarët e Kosovës. Të dashur bashkëdhetar, gruaja shqiptare, sheku i me radh ishte e shtytur nga jeta ekonomike, shoqërore e në veçanti ajo politike. Kushti vetëm për zgjidhje të drejtë e të qëndrueshme të problemit të Kosovës është dialogu demokratik me alternativën kosovare, e cila tani më ka fituar legitimitetin e përfaqësuesit autentik të popullatës shqiptare. Dhe në fund, të themi se shpresat tona të mbetura për fillimin e zgjidhjes së çështjes së Kosovës i mbështesim në rëndësinë e veprimit të presionit ndërkombëtar. Faleminderit. Motra dhe vllazër, të përpiqesh, të angazhohesh, të luftojsh për liri është detyrë njerëzore. Të përpiqesh për liri nënkupton të përpiqesh për liri dhe për drejtat e njeriut si individ, por edhe për drejtat dhe lirin e komit. Se pa lirin e komit, as pjesëtarët e komit nuk mund ta kenë, as nuk mund ta gëzojnë lirin. Punë dhe vetëm punë dhe mend në luftë për liri, demokraci dhe për Kosovën e liruar, për të gjithë popullin shqiptar kudo që do të jetë. Të dashur motra dhe vëllezër,
Një ditë të ftohtë të 23 dhjetorit të vitit të kaluar, në një barak të vogël pranë stadionit dhe afër ndërtesës së madhe të policisë kahenore, u themelua Lidha Demokratike e Kosovës. Natyrisht se qëllimi i themelimit të Lidhës Demokratike të Kosovës ishte pikërisht demokracia. Sot është data 28 prill, do të thotë kanë kalu diku më shumë se 4 muaj dhe Lidha Demokratike të Kosovës jo vetëm që sushua, por arriti që për 4 muaj të ketë rreth 700.000 antar të rregullt. Populli shqiptar gjithmonë ka qenë i thadruar me ndjenjen e demokracisë në shpirt, dhe sa ajo gjithmonë ka jetuar në te. Është dashur të vinë kohë të tilla që demokracia të bëhet pjesë e së së saj. Urojmë që demokracia të ndalmej dhe populli shqiptar të jetojë i barabartë dhe i lirë si gjithë popujt tjerë në Jugosllavi dhe në botë. Faleminderit. Zonja, zotri, bashkëdhetar miq të nderuar, është vështirë në këtë moment të gjenden fjalë për ta shprehur tërë kënaqësinë që gjendemi në mesin tuaj. Ne erdhëm që instancave më të larta të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe opinionit demokratik me argumente dhe pa emocione t'ja parashtrojmë dëshmitë për gjendjen tonë të rëndë të dhunën cilën po e ushtron regjimi policor dhe totalitar komunist në popullatën gati 2 milionë shqiptare. Në fund i falenderoj të gjitha subjektet që na ftuan për të treguar të vërtetën lidhjen shqiptare-amerikane, përfaqësuesit e Kongresit, Senatit, zoti Diogardin, dhe nuk mund të harrojmë edhe ndihmën e madhe dhe informimin e drejtë të Zërit Amerikës, të redaksisë shqiptare të Zërit Amerikës. Shëndet dhe ardhmëri të lirë e të lumtur për të gjithë. Faleminderit. Vëllezër dhe motra, bashkëdhetar të nderuar, tu kam ardhur dhe kam nderin që jam deleguar nga punëtoria e Kosovës që në Senatin Amerikan të tregoj gjendjen e tyre. Senatorët të Trepçes, punëtorët të Ramisadikut, punëtorët të gjitha fabrikave në Kosovë, të cilët e panë të sindikate e tyre gjertanishme, si ishte sindikate e tyre. Rinia dhe të gjithë marë populli kërkojnë vetëm demokraci, punë, bukë, dhe as pak më pak liri se të tjerët, të jenë të gjithë si një. Mirupafshim në Kosovë. Vëllezër dhe motra, bashkëdhetar të nderuar, jam këtu si një nga dëshmitarët e terrorit që Serbia vitet e tëra e ka ushtruar dhe po ushtron ndaj popullsisë e pafajshme shqiptare. Do dëshiroja që në fund ju shqiptarët Amerikës të hapni shkolla në gjuhën shqipe, të flitni shqip në shtëpi me fëmijët e juaj, të investoni kapitalin në vendlinjën e juaj. Mirupafshim në vendlinjë të lirë. Të dashur bashkombës, pikërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës vi nga burgu i Prishtinës, ku qëndrova 2 javë së bashku me 7 veprimtarë tjerë të parlamentit të rinisë. Mirë po kjo jona ishte vetëm një ëndër e shkuët dhe e hidhur, nga se të tjerët kanë qëndruar edhe me vitet e tëra, po në ato burgje. Dallimet politike dhe shumësia e mendimit është ndërparimet qëndësore të demokracisë. Unë u apërcjell dëshirat e rinisë kosovare që edhe ju të bashkoheni rreth çështjes së vendosjes së demokracisë në Kosovë, ta ndihmoni atë e nesër edhe të ktheheni në vendlindje se guri peshon më së rëndi në trollin e vet. Faleminderit Amerikë, faleminderit mërgjimtarë shqiptarë, faleminderit Liga Shqiptaro-Amerikane dhe zotit Diogardi. Mirupafshim në Kosovën e lirë. Unë kam 75 vjet këtu në Amerikë, ish një 4 vjeç kur erdha në Shqipëria. Kur prindrit tonë edhe panoli kur s'na la
që të haronim Shqiprinë edhe shqiptarët në botë. Po, të jetën time, një demonstrat si kjo, kur se kam parë. Sot jemi shqiptar, edhe cana, si folësi tuaj, është shqiptar në Korqa. Po të gjithë edhe unë sot jam Kosovar si yve. Rrëft Kosova Republike. Kjo është firma e të gjithë arbreshvet, ashtu si është firma e të gjithëve të New Yorkut, shqiptar, e të Chicagos, të Detroit, të Philadelphis, ku do është një shqiptar i ndershëm, sot është për një republik kosovare. Është i gjallë shpirti i arbërit, ashtu edhe këtu në New York ka të ronjë për qindra vjetë shpirti i Kosovës Republike. Na thomi, kur t'ja arbreshe gjëndën bashkë, kur t'ja arbreshe japëndoren, Skanderbeku, vjen Këqijeli, e vjen e ri, bashkë për ne, japë mi doren, o vlezer, japë mi doren, o vlezer, japë mi doren, o vlezer, se në jemi, jak i shpërëndar në botë, japë mi doren, o vlezer, se në jemi, jak i shpërëndar në botë. I want to end the program by telling them we in America are really their only hope. And I don't think anyone could have said it better than Fandoli, and I said this to all the Albanians that I met in Pristina. And let me say it in Albanian, even though I may miss a word here and there, that he ended, Vojnan moski frikës se ke gjemet në Amerikë. You have friends in America. Go back to Kosovo knowing that you will never ever be abandoned again, that we will always be watching what happens in Kosovo. Kosovo Republic! Kosovo Republic! Kosovo Republic! Shikues të nderuar, definitivisht këto materiale treguan dhe sqaruan krejt rrjedhën e kësaj vizite të delegacionit e cila shënoi histori në aktivitetet dhe ndodhit e ashme të Kosovës. Disa muaj më vonë pason vizita e gjatë Jugardit me kongresmenin Tom Lantos, ku nga afër shohin gjendjen në Kosovë. Po flasim për vitin 1990, kur çdo gjë në Kosovë ishte rënuar dhe shpresat i kishim vetëm te ideja jonë, te udhëheqja e cila ishte me përcaktime të qarta dhe në Amerikën, definitivisht. Dhe për ta vazhduar më vonë me vizitën në korrik të njëjtit vit 1990 të senatorit madh Bob Dole me shumë senatorë dhe kongresmen tjerë, të cilët nga afër pan brutalitetin edhe të policisë sërbe mu para Hotel Grandit. Dhe këto dy ngjarje do t'i trajtojmë në emisione specifike në të ardhmen. Kështu erdhëm edhe te fundi i këtij emisioni, duke ju kujtuar që emisionin Fakte me Adnan Merovcin mund ta përcjellni çdo të vonë në Klan Kosova në orën 21:30 dhe reprizën në të martën. Ju përkujtojmë se po ashtu emisionet mund t'i përcjellni edhe në kanalin YouTube Fakte me Adnan Merovcin. Mirupafshim.